Po është ditë e paharrueshme, isha 2 ditë më herët në Shkup në pritje të mëngjesit të 12 qershorit, kur u nisë dhe kontingjenti i parë i trupave britanike për të hyrë në Kosovë, dhe në atë kolon isha unë si gazetar bashkë me ushtarët e NATO-s. Diku në mbrëmje, pak para mbrëmjes sa ishte akoma dritë, arritëm në kodër afër Prishtinës, dhe pa ditur se NATO-ja nuk ishte hyrë akoma në tërësi, shkuam në qendër të qytetit dhe ishte një moment i paharrueshëm. Të nesërmen edhe me automjete më të forta ushtarët britanik hynë edhe në qendër të qytetit dhe ishte një eufori në mesin atyre pak qytetarëve të Prishtinës që kishin mbetur. Në të njëjtën kohë trupat e NATO-s kishin hyrë nga drejtimi i Shqipërisë në Prizren, dhe kështu gradualisht kishin vendosur misionin e KFOR-it, mision i cili vazhdon edhe sot. Ishte kohë e paharrueshme dhe sikur nuk besoj se kanë kaluar 27 vite prej asaj dite, dhe natyrisht kemi sot një situatë krejt tjetër, falë edhe ndërhyrjes së NATO-s, luftës së UÇK-s dhe misionit të KFOR-it në Kosovë, misionit cili paka shumë me sukses e ka kryer detyrën. Duhet të rikujtojmë se kur kishte hyrë në Kosovë, NATO-ja kishte detyra vetëm ushtarake, ndërkohë që Kosova ishte vendosur në administrimin ndërkombëtar, e më vonë kishte krijuar institucione të përkohshme që u zëvendësuan pas shpalljes së pavarësisë me institucione shtetërore të Kosovës. Dhe ka pasur shumë sfida, ka pasur shumë edhe lëshime, ka pasur edhe mos sukses të pranisë ndërkombëtare, por paka shumë nuk mund të fajsohet NATO-ja, sepse ai aspekti i sigurisë së jashtme që ka pasur për detyrë NATO-ja ka qenë më i suksesshëm se sa policia apo gjysori i UNMIK-ut apo edhe misioni i EULEX-it, ndërkohë që tash kemi, siç e pamë edhe sot, një situatë që NATO e vlerëson më të sigurt, që madje edhe lejon për ndryshim në praninë e NATO-s në Kosovë, që do të thotë se do të shkohet drejt zvoglimit të numrit të ushtarëve atje. Pra, unë do ta quaja këtë datë si datë të vërtet të çlirimit të Kosovës, pa marrë parasysh se ka diskutime se kur është çliruar cili qytet, ka edhe një lloj dileme apo pyetje se kush e ka çliruar Kosovën, pa rezistencën paqësore, pastaj pa luftën e UÇK-s nuk do të kishte ndërhyrë NATO-ja dhe pa ndërhyrjen e NATO-s vështirë se do të çlirohej Kosova, por të gjitha këto së bashku e kanë sjellur çlirimin që më pas çlirimit proceset politike quan edhe deri tek pavarësia e Kosovës, sepse pavarësia është kulminacioni i fitimit të lirisë dhe Kosova me gjithë sfidat që ka sot e gëzon këtë liri. Unë mendoj se antarësimi në NATO është para se gjithash një proces politik. Vetëm atëherë kur të zgjidhen të gjitha çështjet politike, vjen radha tek aspektet ushtarake, sepse Islanda, Luksemburgu dhe disa vende tjera pothuajse nuk kanë ushtri dhe janë anëtare të NATO-s çemoti. Pra, nuk ka të bëjë kjo me sfidat vetëm ushtarake, por edhe me ato politike. Kosova vazhdon të ketë pengesën kryesore në raporte me NATO, faktin se nuk është njohur nga 4 shtetet anëtare dhe prandaj edhe NATO-ja nuk e trajton Kosovën si shtet, por Kosova ka raporte edhe në aspektin e mbrojtjes, raporte bilaterale me disa shtetet të NATO-s. Dhe këtu më duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur kanë vendosur çemoti që të mbështesin krijimin e ushtrisë së Kosovës, armatimin e saj dhe stërvitin e saj, kësaj janë bashkuar edhe disa vende tjera si Turqia, Kroacia, Shqipëria e kështu me radhë, është thënë se duhet të ndihmojnë kosovarëve që të kenë kapacitetet e veta të mbrojtjes dhe kjo detyrimisht atëherë do e zvoglon barrën për aleatët që kanë ushtarë në territorin e Kosovës. Por prapë po e them, duhet Kosova të punojë paralelisht, të insistojë që të lidhet me NATO-n përmes fillimisht partneritetit për paqë, pastaj të synojë edhe antarësimin, por përderisa Kosova ka pengesa serioze politike për raporte të mirëfillta me NATO-n, duhet të punojë në mënyrë bilaterale me ato vende të NATO-s që kanë njohur Kosovën, e njohin ushtrinë e Kosovës dhe janë të gatshëm që ta stërvisin dhe ta pajisin me armatim dhe me pajisje tjera edhe ushtrinë e Kosovës dhe këtë po e bëjnë.
Mes tjerash dhe fakti që organet e sigurisë së Kosovës janë forcuar aq shumë, është marrë edhe si arsyetim nga disa vende të NATO-s që nuk kanë nevojë edhe të kenë aq shumë ushtar. Por nëse do të ketë nevojë, nëse do të ketë sfida të sigurisë, çfarë ka pasur në vitin 2023, NATO-ja shumë shpejt mund të ketë forca rezervë për të dislokuar në Kosovë, mund të gjeneroj forca të reja dhe të dërgojnë në Kosovë, po që se paraqitet nevoja dhe këto e kanë thënë edhe sot. Do të ishte mirë që misioni KFOR-it në Kosovë të jetë më vigjilent, që të mos lejoj që të ndodhin ngjarjet siç ishin ato të majit të vitit 2023, kur u sulmuan ushtarët e KFOR-it, kur u sulmuan edhe pjesëtarët e mediave, dhe më pas edhe Banjska, sepse e kam thënë dhe nuk është sekret se hyrja e armatimit aq të madh, një grupi aq të madh paramilitarësh në territorin e Kosovës ka qenë edhe dështimi NATO-s mes tjerash, dhe NATO-ja po ashtu duhet të jetë vigjilente që të mos lejojnë të ardhmen gjëra të tilla, sidomos duke pasur parasysh se NATO insiston se ka një bashkëpunim shumë të mirë ushtarak edhe me Serbinë. Prandaj ky bashkëpunim ushtarak me Serbinë duhet të jetë Si shpjegohet, Augustin, se pikërisht pyetja pasuese do të ishte rasti Banjskës, sulmi i Banjskës, dhe kemi parë pastaj reagimet e NATO-s, jo vetëm dënimin, por edhe kërkesën për drejtësi që kryerësit që janë tashmë të njohur, mes tyre edhe Milan Radojqić, të vijen para drejtësisë. Si keni parë fillimisht reagimin, pra një grup goxha kompakt, le të themi, armatosur deri në dhëmb me gjithat armatim që nuk ishte edhe krejtësisht i lehtë, apo jo, kishte futur madje edhe me disa le të themi mjete të blinduara në territor të Kosovës, në pjesën ku praktikisht kufiri kontrollohet nga ana e KFOR-it. Si e keni kuptuar jo gjatë gjithë tyre 3 viteve, le të themi, prese më pak se 3 vite kur ka ndodhur sulmi i Banjskës? Duhet të kemi parasysh se KFOR-i është një mision ku janë më shumë se 30 shtete. Dhe jo të gjitha shtete kanë të njëjtin qëndrim politik sa i përket raporteve me Kosovën apo raporteve me Serbinë. Ajo që ka qenë sukses është se njësitë speciale të policisë së Kosovës ia dolën që të përballen me sukses me atë grup paramilitar, dhe në këtë mënyrë ishte një lloj fitore e Kosovës, për fat të keq pati edhe viktima, siç ishte polici i vrarë që ra heroj në atë operacion. Në anën tjetër, misioni i KFOR-it në Kosovë gjithmonë është mision ushtarak dhe nuk jep vlerësime politike,